E që prej 24 shkurtit deri më tani, sigurisht që kryefjala botërore është ajo e agresionit Rusisë ndaj Ukrainës, po ajshë duke ju referuar edhe gjitha ngjarjeve të fundit, po edhe iniciativave të presidentit Putin për të përforcuar kështu pjesën ushtarake të tij për të vijuar më tej me agresionin në Ukrainë. Sigurisht që çdo shtet në mbar botën nisi të merrte kështu masat e tij duke sankcionuar në mënyra të ndryshme apo duke qenë në sinkron me njëri tjetrin sa i përket këtij agresionit të Rusisë. Por pikpyetjet të mëdha janë mbi në fakt se një realitet të asaj çfarë Kombet e Bashkuara kërkojnë që të jenë unison me njëra tjetrën duke dënuar agresionin e Rusisë. Nga ana tjetër, pse Kombet e Bashkuara kanë vendosur që të sjellin në Shqipëri, ku për të thënë të vërtetën, Shqipëria ka qenë ajo e cila u rreshtua kështu krah strategjisë vendosur nga NATO, po edhe nga aleatët e tjerë të Bashkimit Evropian për sankcionuar Rusin, madje ka vendosur kështu edhe kufizime të turistëve rus gjatë sezonit veror. Por pse OKB-ja solli në Shqipëri një përfaqësuese ruse për të kontrolluar më pas Europën juglindore? Detajet do t'i diskutojmë me këtë, për këtë çështje dhe për gjitha ndoshta ndikimet e tjera ruse me gazetarin Arben Rozhani. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma. Do shta bëra një hyrje të gjatë për të kuptuar pak shkak pasoj. Jo, hyrje ishte shumë e mirë, sepse ma të qëllim është bërë dhe shkrimi, me një pasaktësi të vogël që neve i pranojmë turistët rusë. Më thënë, ne nuk i kemi vënë në listën e zezë turistët nga Federata Ruse, ata mund të vini si që kanë radhë Ukrajina, si të Bielorusët, e tjere tjere. Dhe shkrimi për cilë bëhet fjalë nuk e trajtojnë zonjën e OKB-s thjesht si turiste, sepse ajo si turiste mund të vinte, si që kanë ardhur qindra mijëra tjerë në Shqipëri gjatë sezonit veror, ose si që janë tani, por është trajtuar si zyrtare e lartë e OKB-s. Është një agjensi shumë rëndësishme e OKB-s, që është agjensia e drogave dhe e krimit, ose si që njëhet ndryshe unë o DC-ja, e cila ka përfaqësi në shumë vende të botës, ku bën pjesë edhe Shqipëria, dhe në Shqipëri është edhe qendra rajonale. Qendra rajonale që përfshin të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor, që është Mali i Zi, është Serbia, është Bosnia, Maqedonia e tjerë. Dhe zyra është në Tiranë. Po, dhe pikërisht edhe për shkak të funksionit që do të ketë kjo zyrtare e lartë, sigurisht që në fakt se në debatin dhe retorikën politika, jo çfarë vjet në pa, është angazhimi që duhet kemi gjithë së bashku aq më tepër qeveria shqiptare për të luftuar krimin e organizuar, korrupsionin, qoftë duke ushtrirë ndoshta në pjesën fundore të Shqipërisë, por edhe në ato të zyrtarëve të lartë. Në këto kushte ka një pyetje të madhe, sidomos nëse referohemi disa ngjarjeve, po themi çfarë ndodhi në Gramsh, dy spion Rus, një Ukrajinas, gjykata apelit mban ende pra në fuqi dënimin e tyre, nga ana tjetër një përfaqësuese ruse. Kemi një background të saj, cilat janë, po themi, qaset e saj për politikën e Putinit? Tani, unë nuk mund të bëj një lidhje mes turistëve që u akuzuan si spionë në Gramsh edhe në ku ishin tjetër në Elbasan. Por, di që zonja në fjalë, Najda Çamilova, është shtetase e Rusisë, në OKB përfaqësohet si shtetase e Kanadas, sepse OKB-ja nuk të lejon dy shtetësinë, dhe ka zgjedhur, meqense është rezidente në Kanada, ka zgjedhur të jetë përfaqësuese e Kanadas, edhe kështu vjen si e Kanadas, pavarësisht se është nga Dagestani, është republikë me shumicë muslimane në zonën e detit Kaspik, dhe aje vjen si përfaqësuese e shtetit Kanades, por është shtetase ruse, asë zonja nuk e mohon që është shtetase ruse. Ajo vjen këtu të përfaqësoj një agjensi shumë të rëndësishme. Duhet keni parasysh që Rusia është një nga 5 vendet antare të Këshillit të Sigurimit, ka drejtën e vetos, është një super fuqi, jo vetëm globale, por edhe në OKB bën ligjit, dhe më thënë edhe nuk, dhe më thënë,
Po nuk deshi Rusia, Kina ose vende tjera që janë anëtarë të Këshillit të Sigurimit, nuk bëhet asgjë. Domethënë, rrëzohen gjitha rezolutat. Kështu që Rusia ka shfrytzuar, ndoshta jo në këtë rast, por në shumë raste tjera, politikat që ndjek OKB-ja, dhe OKB-ja në Shqipëri na sjell tani për një agjësi shumë të rëndësishme, na sjell një shtetëse të Rusisë duke pasur parasysh që vetë BE-ja ka diskutuar shkurtimin e vizave turistike për thjesht turistët, kurse në Shqipëri vjen një zyrtare shumë e lartë, dhe një zyrtare shumë e lartë e cila do të koordinojë kontrollin e kontejnerëve në të gjithë Ballkanin Perëndimor. Tu përfshihet Durrësi, përfshihet aeroporti i Rinasit, përfshihet porti në Maltezi, mos gabojmë, është Bari, përfshihet aeroporti i Nishit në Serbi, etj. Etj. Do të thënë gjithë të infrastrukturë duhet ta mbikëqyrë zonja në fjalë. Atëherë, të qenurit, po themi me kombësi ruse, penalizon zonjën në fjalë, edhe pse ajo përfaqëson një tjetër vend, edhe ndoshta ecën me të njëjtën filozofi dhe politikë të asaj çfarë kërkojnë Kombet e Bashkuara. Nuk dua të bëj profeti çfarë do ndodh me zonjën Kamilova në Shqipëri. E di që ka ardhur, që ka gati 3 javë që ka ardhur. Është përcjell shkresa nga përfaqësuesja jonë e OSB-s, zonja Gledina Gjermeni, që në Qershor. Pa koment. Pa koment, do të thënë zonja Gjermeni vetëm si është përfaqësuese duhet bëjë komenti që Najda Çamilova është një për shembull menaxhere shumë e aftë, ka kontribuar, nuk ka asgjë. Thjesht i ka përcjellë shkresë Ministrisë së Jashtme. Ministria e Jashtme pastaj ka një material tjetër nga një përfaqësues i ONDC-s Aleksander Schmidt, i cili thotë që krijojeni kushtet zonjës që të nisë punën. Që të nisë punën në Tiranë. Ka një handicap? Por, Ministria e Jashtme nuk i ka dhënë kredencialet zonjës në fjalë. Pse? Po sepse kam përshtypjen që... Për mënyrën që nuk është prezentuar? Kam përshtypjen... Ka ku është handicapin? Kam përshtypjen që edhe autoritetet shqiptare janë të pavendosura. Çfarë duhet të bëjnë? Sepse nuk është një, të them për shembull, një kontrollor kontejnerësh, është zyrtare e lartë e UNODC-s, e cila pa kredencialet e Ministrisë së Jashtme nuk mund të filloj punë. Dhe mandati i saj, emërimi i saj është zyrtarisht që në korrik. Që tani me një korrik. Emërimi, po. Dhe duhet të kishte filluar punë. Ajo nuk është momentalisht në Shqipëri me sa kam unë informacion. Zyra në Shqipëri me sa kam unë informacion është inekzistente, sepse nuk ka financime. Nuk ka financime, është lënë fare. Jashtë hartës se UNODC-s që ka një buxhet shumë të madh. Dhe në qoftë do të shikojmë website-in e saj, Shqipëria nuk ka asgjë aty, megjithse ne e dimë shumë mirë që kontenerët në Durrës nuk dihet si vinë, kush vinë etj. Mund të hamendsohet se arsyeja e mos marrjes së kredencialeve nga Ministria e Jashtme shkon si rrjedhoi e asaj çfarë ndodh në fakt edhe në portin e Durrësit apo gjitha po themi ngjarjet të cilat të referohen probleme me kontenjer, me droga, apo krimet të ndryshme? Nuk do të lidhja me portin e Durrësit të rast, se me anë politike. Ne jemi një vend antar i NATO-s, edhe ndoshta zyrtarët shqiptar, përkatësisht Ministria e Jashtme, shumë rezervuar që ta pranoj një shtetëse ruse. Dakor, është rezervuar tani. A kishte të drejtë Ministria e Jashtme, nëse shohim raportet politike dhe si antare e NATO-s, që në momentin që është adresuar si emër vakant, opcional, për të qënë pra zonja në Shqipëri, kishte të drejtë të refuzonte, kishte të drejtë të ulej në një trujes diskutimi për të parë cilat ishë mundësit e tjera për të shkuar në raport politikave të NATO-s? Ata mund të kishin zgjedhur cilin do përfaqësues tjetër nga çdo shtet tjetër, po ndoshta jo një ruse dhe një ruse që ka qenë përfaqësuese UNODC-s, siç është në profilin e saj profesional, ka qenë përfaqësuese zyrës në Kiev deri në 24 shkurt. Në 24 shkurt është mbyllur zyra se filloi pushtimi rus dhe është larguar, është kthyer në Amerikë. Dhe pastaj
ka gati një muaj që ka nisur operacioni i evadimit të drithrave nga portet ukrainase, si u bë një marrëveshje, domethënë. Kjo zonja që njifka kaq mirë, ka qenë në Ukrainë prej kaq kohësh. Megjithëse është bashkuar unë do të thosë që nga viti 2016 mos gaboj, që njef kaq mirë atë terren duhet ishte atje, sepse atje po zbatohet një marrëveshje e ndërmjetësuar nga OKB-ja, e cila ndihmon në zgjidhjen e krizës ushqimore që është në botë momentalisht, më thënë, dhe duhet të ishte atje sepse atje është volumi i lartë i kontejnerëve i transportit të drithrave nga portet në drejtim të Turqisë e tjerë pastaj në botë. Atëherë si mund të zgjidhet ky ngërç? Nëse OKB-ja ka vendosur që ta adresojë dhe ta mbrojë në këtë post zonjën në fjalë, fakti që Ministria e Jashtme ende nuk ka dhënë zyrtarisht kredencialet për nisjen e punës së kësaj zonje. Çfarë mbetet për të zgjidhur? A kemi të drejtën ta kundërshtojmë të kthehet mbrapsht ky qeveria shqiptare derisa nuk ka pranuar qenjen e saj në mënyrë zyrtare, do të thënë ka dhënë një sinjal. Tani topi u mbetet në derë atyre të OKB-s. Ata kanë një përfaqësues këtu. E besoj që do të kenë një përgjigje zyrtare, të cilën neve nuk na kanë dhënë si media, por besoj do të japin publikut, do japin qeverisë shqiptare që çfarë do bëhet me rastin e zonjës në fjalë. Teksa ne flasim sigurisht për zonjën në fjalë dhe ndoshta ajo çfarë disi e penalizon është edhe eksperjenca e saj apo detyrat funksionale që ajo ka mbajtur më herët. Sigurisht që fokusin vetët e Rusia, apo jo, së fundi, presidenti Putin ka bërë një thirrje, ka qenë mjaft i vendosur për të mos luajtur blofin, dhe kjo duke se është fjala e cila qarkullon më së shumti, për të treguar potencën e tij. Aktivizimi i 300.000 rezervistëve, në opinionin dhe këndvështrimin tuaj, edhe ndoshta për shkak të gjitha situatave, tregon një forcë dominuese të Putinit, për të ushtrirë në, jo vetëm në Ukrainë, por edhe për te i saj? Është, se duhet kemi parasysh një realitet shumë, dhe më thënë, është pak sa idhët. Doli dje një video e djalit Zelensit Zotit Putin, Dimitri Peskovit, është një djal 32 vjeç mos gaboj, i cili u provokua nga një youtuber, dhe ju tha që jeni thirrur për të bërë mobilizimin ushtarak, dhe më thënë, si gjithë tjerët. Edhe i tha, ju flisni me djalin e Zelensit të Putinit, i tha, nuk mund të shumë, dhe që paria e Moskës nuk i qonë djemët e vetë ushtarë. Ushtarë shkojnë këta nga vendet e varfës që është vendindja e zonjës Kamilova për cilin jemi mbledhë këtu. Marrin nga rajonet e andej nga Siberia, nga Kaukazi, andej, janë të zonët e varfra. Është që pagesë, më duket, rreth 3 milion rubla, nuk e di sa i bie në dolar, edhe të shkosh të vdesësh për 3 milion rubla, thënë, po kjo nuk po pranohet, prandaj në Google tani, tokëfjalë që më i kërkuar, është si të thyesh krahun, sepse ruset e pas kanë shumë si gjetje që të thyen një krah, të bëhen invalidë dhe mos të marrin shërbimin. Mos të shkojnë në... Ose kanë gjithë mënyrën tjetër, për të ikur nga vendi, për të duke paguar 9.000 euro për të ardhur deri në Beograd, ose duke shkuar në Turqi, në Gjeorgji, në Fqinje e tjerë. Është një rast, më duket mua si i pashpres për të çuar njerëz mish për top në një vend që kërkon të shtirohet. Dhe mendoj që ndoshta nga dalë po shtirohet, sepse është shtiruar një pjesë shumë e madhe e lindjes edhe e juglindjes. Po, ndërko, teksa ju e përmëndët me të drejtë në fakt, pikërisht të qëfar ka ndodhur, edhe ndoshta detajet që përmëndët për çështjen e thyrjes së krautit apo të tjera, do t'japim një material tani, ndoshta për ta quar më tej edhe bisedën së bashku, pikërisht të gjitha masave që kanë marrë qytetarët rus pas vendimit të Putinit për mobilizimin e pjesë shumë të popullsisë, përveç protestave që ka shkaktuar në vend ky pra vendim, ka bërë që burrat rusë të fillojnë të largohen për në vendet fqinj për të shmangur thirrjen në armë.
Rusët po përpiqen të largohen nga vendi i tyre për të shmangur thirrjen e armë për luftën në Ukrainë, që kur presidenti Vladimir Putin njoftoi të mërkurën mobilizimin e pjesëshëm të popullsisë në pikat e kalimit kufitar, janë formuar radhë. Kremlini thotë se raportime sipas të cilave burrat në moshë për luftë po arratisin nga vendi janë të egzageruara, por në kufirin me Gjeorgjinë janë krijuar radhë prej disa kilometrash me automjete. Disa prej atyre që duan të largohen nga angazhimi në luftë kanë përdorur bicikleta për të shmangur radhët e krijuara me makina, si dhe rregullin sipas të cilit nuk lejohet të kalosh kufirin në këmbë. Një nga këta persona që nuk donte të identifikohej tha për korrespondentin e korporatës britanike të transmetimeve se kishte që mëngjesin e sejntes që pret të kalonte kufirin, por në mbrëmje ja kishte dalë të hynte në Gjeorgjinë. Një tjetër tha se kishte 12 orë që priste në radhë, ndërsa citoi mobilizimin e pjesëshëm si arsye për të larguar nga Rusia, pasi donte të vijonte studimet. Për të shmangur mobilizimin do të thyej krahun ose këmbën, u shpreh ai. Gjeorgjia është një nga pak vendet fqinje ku rusët mund të hyjnë pa viza. Është dashur Rozhani pikërisht ndoshta kjo thirrje e Putinit për të patur një reagim më pas nga qytetarët rus, sepse nëse i referohemi pak gjithë historikut që prej 24 shkurtit edhe deri më tani të agresionit ndaj Ukrainës, sigurisht që është përdorur një platform propagande e Putinit, teksa tenton të timbushte mendjen popullit se në fakt ishin në rrugën e drejtë dhe ata që ishin të gabuar ishte Ukraina. Duhej ky moment që vetë qytetarët ta kuptonin që e kundërta është e vërteta? Është një realitet pak i dhimbshëm ai që ne përjetojmë vetëm nga ana mediatike, domethënë që është një komb rreth 150 milion banor dhe 300 mijë rezervist janë shumë pak, ndërkohë që ai thotë që po të bëj mobilizimin e plot, vjen në armë 25 milion njerëz, domethënë 25 milion burra të aftë për luftim, domethënë që janë trajnuar, kanë bërë to, sepse atje është ende i detyrueshëm shërbimi ushtarak. Po. Më thënë që të regonë se qëfar mund të bëjë një regjim autokratik të cilin urojmë të mos e kemi neve tani ose më vonë. Më thënë që qëfar vendos një njeri që thot, do të denazifikoj një vend që është fqinj, që kanë shumë lidhje historike e tjerë që quat si zemra e Rusis, perandoris e tjerë e tjerë. Më thënë që çfarë vendos një njeri me mendjen e tij dhe çfarë detyrohen të vuajnë shtetasit edhe reagimi i tyre, reagimi i vakët, për fatkeq sepse ne shohim vërtet që janë 1300 të arrestuar, por çfarë janë 1300 të arrestuar në një komb 150 milion? Më thënë, është një revoltë e disa nënave të dëshpëruar që nuk duan që fëmijët e tyre të vriten në luftë, e disa baballarëve, dhe pjesa tjetër është si thon në për krahje të heshtur të luftës, sepse janë brymosu kështu, janë thonë, Ukrajina nuk duhet të ekzistojë, do të thonë kemi parë ato reagimet e qytetarëve që janë shumë izdërmuese, janë pro një vazhdimit të një lufte me Rusi. Ju, në kryet fjallës tuaj, cituat edhe pozicionin që ka Rusia si fuqi e madhe në Këshillin e Sigurimit, po edhe në Asamblenë Përgjithshme të OKB-s, ku pa diskutim ka edhe veton e saj. Në kushtet ku jemi, pra duke ju referuar asaj çfarë ndodh në Ukrainë dhe me gjërë ndoshta incidente që mund apo edhe mund të mos kenë lidhje me njëra tjetrën. Arrim dot në konkluzionin që Rusia po përdor një strategji për të shtrirë ndikimin e saj në rajonin e Ballkanit Perëndimor. E ka kaq fuqi për çështje destabiliteti, ndoshta jo për qëllim specifik të Ballkanit, por për arsye se Ballkani Perëndimor është nën protektatin e NATO-s, po themi. Nuk jam dakord me këtë të fundit, sepse të ishte ashtu nuk do kishin të probleme. Më thënë, kemi, është një pjesë e vogël e Republikës Serbe në Bosnjë, e cila është edhe më radikale se vetë Serbia, që është që quhet si shteti am. Po. Më thënë, është një lider që quhet Dodik, i cili është edhe më aleat me Putinin se sa vetë presidenti Vučić. Po. Dhe këta janë të aftë që të shkaktojnë këto tensione, dhe më thënë, tentativa e Republikës Serbe të Bosnjës për të dalë nga qeverisja e ndërlikuar e tyre federative, sepse ata kanë një federat me tre
bashk president, të cilët bëjnë me rotacion, kanë tre bashkëqeverisje sipas etniteteve etj. Këto mund të çojnë në një konflikt tjetër në Bosnjë. Dhe ne për shkak unë personalisht që kam qenë në Bosnjë, e di se çfarë do të thotë një luftë mes etnive në një vend që deri më parë kishte jetuar si i thonin ata dikur në gjuhën e tyre, bratësvo e jedinësvo, dhe më thënë, si vlezër të bashkuar, dhe më thënë. Edhe këta tentojnë të rikthejnë këte gjendje, kështu duke patur të aleancat me Rusin, duke mbajtur një këmbë, këndi nga NATO dhe një këmbë këndi nga ndimat ruse. Po shpesh është Vučić ai që akuzohet, jo vetëm në arenën e politikave të Ballkanit Perëndimor, po edhe në Shqipëri, si një nga mbështesit dhe përkrasit kryesor të Putinit dhe të Rusis. Pra ju bët një qasje, dhe akor të referuat... Në qofë se referuat në Shqipëri, ky zoti Vučić, referuat sepse ka një qëndrim të qeverisë shqiptare, e cila në një farë mënyrë amniston çdo sjellje të tij. Për shembull, ishte deklarata e kryeministrit të Shqipërisë para dy ditësh në OKB që nuk ka çfarë të bëjë Vučićin më tepër sepse është i varur nga Rusia, se e cila do e jap gazin për të mos pasur krizë në dimër, e ndihmon me ndihmë të ushtarake etj. Nuk do të nuk duhet të hym në marrëdhënie të tilla për të mbështetur një palë e cila nesër do jetë shumë problemi madhë për marrëdhëniet në Balkan edhe në hapsirën europiane. Kur flasim për ndikimin e Rusisë në Balkan apo në hapsirën europiane, ne dim që si rjedhoi një raporti, ndoshta jo të përvitshëm, të drejtuar presidentit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Joe Biden, nga një agjenci inteligjence, ndër të tjera, theksonte edhe ndikimin e Rusisë në financime të ndryshme dhe në disa vende të botës, ku specifikisht përmendet Shqipëria, Bosnja dhe Malizi. Ajo çfarë impakton në Shqipëria, sepse na rikthen në kohë çështjen Muzin, pra të vitit 2017, ku zoti Basha në ato kohë edhe lideri i opozitës akuzohej se ishte financuar me 500.000 dollar nga agjenci ruse. Pra, kur flasim për çështjen e stabilitetit, kur flasim për çështjen e interesave, ju thatë që ndoshta Serbia mund të ketë interesa qofte edhe të energjetike, qofte të gazit, ekonomike, e gjitha dhe i duhet të mbaj një standard. Po, në Shqipëri, sa mund të depërtoj? Nëse kemi parasysh këtë raportë, edhe çështjen e Rusisë. Pyetja është ku kanë deportuar, sepse ajo çështja Muzinë dhe financimi i dyshuar. Mirë, ku pastaj janë organet ligjzbatuese që duhet ta hetojnë ta vendosin? Ne jemi në kuadër të për organet ligjzbatuese nuk kemi shumë shpresa sepse këtu asnjë organ ligjzbatues në përgjithësi nuk funksionon. Sepse po e shohim përditë se çfarë bën shërbimi informativ shtetëror, i cili për fat të keq edhe drejtorin e kanë Amerikë me trajnim një vjetor dhe qeveria ka zgjedhur një zëvendës nga rradhët e qytetarëve të zotit Rama, domethënë. Nuk funksionon antiterrori, nuk funksionojnë shumë halka të organeve ligjzbatuese, ndryshe nuk do të ishim në këtë gjendje kur na kanë dalë të gjitha të dhënat në pazar. Domethënë nuk është asë Rusia, dhe më thënë, ne e kemi bërë të keqen vetës në këtë rast. Po, aleati ynë strategjik, Amerika, çfarë bën në këtë rast? Pra nëse drejtësia shqiptare ka humbur tashmë besimin se për shkak se faktet mund t'i ketë tashmë publike edhe për parasyve, Shtetet Bashkuara të Amerikës, a kanë të drejtë të hetojnë këtë çështje? E keni fjalë për financimet ruse? Po. Se kur do të kontrolosh një fuqi si Rusia, sigurisht do të krijosh mekanizma të tjera më pas, aty ku kjo fuqi e madhe tenton të deportoj, ti krijon mekanizma. Të jemi të qartë një pikë. Te Departamenti i Drejtësisë i SBA-ve ekziston një platformë lobimi. Po. Dhe politikanët ose individët shqiptar kanë harxhuar me miliona dollar në vite për lobimet e tyre. Kemi rastin e Partisë Socialiste në pushtet ose në opozit, PD-s në pushtet ose në opozit, LSI-s, sot Partia e Lirisë. Kemi rast edhe si individ
është rasti Zotit Tahiri, ish ministri i Brendshëm, cili tashmë vuan dënimin në Burg, i cili ka kërkuar pastrimin e figurës, ndërsa ishte akoma në hetim, duke paguar në një rast $20,000, domethënë. Lobimi është i ligjshëm. Mënyra është se si dhe nga ku vinë këto para. Sipas Zotit Berisha, i cili besoj që kontrollon gjithçka në Partinë Demokratike, ato nuk kanë dalë nga PD-ja dhe janë futur, siç mund ta shpjegoj Zoti Basha vet, në mënyrën e pashpjegueshme ende, se si kanë shkuar ato para për lobim. Domethënë, thjesht për një foto. Dakor, për një foto gjithnjë e ka patur pikë pyetje të mëdha, po nëse ju përmendni pak reagimet e Zotit Berisha, janë kontroversale ato reagimet, nëse i referohem reagimeve të 2017, teksa është shprehur duke e mbrojtur tezën se nuk është e vërtetë dhe tani më janë dy realitete shumë të ndryshme. Pse? Në 2017 Basha ishte djali i përkëdhelur. Sepse ju thot pak më sipër që Zoti Berisha kontrollonte gjithçka, apo jo? Besoj që kontrollonte dhe kontrollon gjithçka. Do të thënë nuk mund të bëhej të flas për kanale zyrtare, sepse çfarë mund të ketë të vizur Zoti Basha jashtë kanaleve zyrtare, është e pakontrollueshme dhe aty është alibia e Zotit Berisha, do të thënë që nuk ka ditur sepse edhe ai ja ka mohuar. Por Zoti Berisha tani është në luftë të ashpër me krahun e Zotit Basha në PD, e cili ka shumicën e grupit parlamentar dhe i intereson të merret tani me financimet ruse të Zotit Basha. Është në avantazhin e mazhorancës kjo situatë krijuar rishtazi, po themi, në Partinë Demokratike. Mund të jetë, mund të jetë. Përpos gjitha problemeve që ka kampi blu. Mund të jetë në avantazhin e mazhorancës për t'ja, do të thënë, për ta tulatur më shumë atë opozitë që është për tokë tani e sa vite, por nuk është në avantazh që në qytetarëve shqiptarë, sepse ne po merremi me miliona dollar, ndërkohë që është problem tjetër mbijetesa në Shqipëri. Po, dhe a i kuptojnë qytetarët shqiptarë, është pyetja e madhe, këto referimet dhe denoncimet e fakteve të miliona dollarve, kur realisht nuk arrihet të bëhet një përllogaritje e thjesht me vlera minimaliste për cilën qytetarët shqiptarë mbijetojnë. Po qytetarët e dinë tani nuk kanë nevojë që neve të flasim, të themi detajet e tjera, ata e përjetojnë dhe do ta përjetojnë edhe më keq. Flas për një pjesë të shtresës së mesme shoqërisë, mbas një dhjetori kur do të rritë fatura e energjisë, ne do merremi, domethënë, sot do të merresh me vendimin e erës, ende rregullatori energjisë që thjesht e ka thjesht sigloi një vendim të qeverisë, e cila ka vendosur që para 2 muajsh që mbi 800 kW ju do paguani 4 herë më shumë, domethënë, se me çfarë llogarie, domethënë, që është e kundërta. Erë duhet të mblidhej, duhet të thriste ato furnizuesit kryesor, të thoshte që më jep një ofertat sa do të bëj 1 kW, ose sa duhet jetë fasha, sepse fasha në fillim u tha 700, pastaj u la 800, ndërkohë që sipas ekspertëve, një fashë normale për të mos rënduar konsumatorët familjar në këtë rast, se janë mbi 70.000 familje që mbi 70.000 familje, do të ishte 1.100 kW. Dhe me këto 1.100 kW, do ishte dhimbja me... A do duhe një reagim qytetar, zotë Rozhani? Po, ju preket një çështje që pa diskutim përbë një nga momentet më të rëndësishme të qytetarve shqiptarë në kushtet e krizës energjetike që ka përfshirë jo vetëm Shqipërinë, por mbar botën, për të thënë vërtetën. Nuk ka krahasim në. Janë referuar, është bërë një tabelë, një modul i prezantuar nga qeveria shqiptare mbi fashat e kilovatorëve që sa konsumon secili dhe duke mbritur tek fundoria 800 kilovator. Po, e kemi parashikuar. Ju me të drejtë përmendët që është diskutuar ekspertët, po të gjithë kanë diskutuar në kuadër të 800 kilovatorshit. Askush nuk ka ngritur pretendimin për të ulur në tryezë dhe të ndryshohet kjo fash për këto arsye apo për të tjera arsye. Para 2 orësh ishte një indirekt, sa, një indirekt, a është pranuar edhe nga vetë në fasha 800 kilovator? Jo, nuk është pranuar, sepse nuk në ka pyetur njeri. Ishte një seancë shumë fars në ere, para 2 orësh, ku ishte eftuar edhe PD-ja, do të thënë krahu i Zotit Ali Bej, dhe u mundua zonja Jorida Tabaku si profesuese e PD-së të jepte shpjegimet që
kjo është një rritje pa argumentuar, do dëmtohen kaq e kaq, domethënë, ky është veprim është antiligjor. Ata thjesht e dëgjuan dhe pastaj në fund fare thanë që po. Edhe dolën titrat nëpër televizionet informative që rritet ere vendos, domethënë, sa doli zonja Tabaku, ata thanë që ere vendos rritjen e çmimit të energjisë, i cili thuhet që do jetë deri në fund të vitit, por nuk dihet nëse do të anulohet pas, domethënë, në fillim të vitit tjetër. Mirë, se nëse referohemi pak edhe asaj çfarë ka deklaruar kryeministri Rama në kryet herës teksa ka prezantuar këtë paketë, ai e ka quajtur paketë e ndihmës së rezistencës sociale afat mesëm, pra pa përcaktuar një datë specifike, sepse gjithçka sipas tij do të shkojë në vazhdimsi, në vazhdim e gjithë çfarë do të sjellë rrjeti i krizës energjetike. Këta zyrtarët tani janë bërë anekdotik. Me kryeministrin, paketa rezistencë sociale të shkyn këtu. Këto para që do i merren 78.000 konsumatorve, do shkojnë të pensionistët? Jo, do shkojnë tek buxheti i OSHE-s, më thënë të buxheti qeverisë, qeveria do të vazhdoj të bëj. E dini kush është borxhliu më i madhi? Shteti. OSHE-s, po. Shteti. Shteti lokal, institucionet shtetërore, po. Janë ato. Janë me miliarde lek që nuk shlyhen. Pa diskutim. Dhe as nuk hiqen nga regjista, për shembull që të thuash. Dhe nuk paguhen kurrë. Dhe merren me familjarët, janë 1.1 milion abonent familjar, të cilët janë përballur nga 2014 me heqjen e fashës, sepse fasha që kishte Berisha ishte e padrejtë, ishte vjedhje, ishte abuzim etj. Dhe tani vjen një fash tjetër me çmime shumë herë më të larta, domethënë të i kthehesh prapë te Berisha. Dhe ndoshta tani kam betë vetëm të thuat fajn e Kasaliu. Të rikthehemi prapë të ajo. Indirekt, ndoshta në kuadër edhe të një luftë të politike në thonjza, mund të bëj sens edhe kjo, por çështja është tek Thelbi. Ne të gjithë bashkë dim që debitori më i madh ndaj OSHE-s është vetë shteti, pra institucionet shtetërore, pushteti lokal etj etj. Por dim edhe pjesën tjetër që krahas ngritjes kësaj paketet të ndihmës sociale, shoqëruar edhe me subvencione për çështjen e energjisë elektrike sipas kategorive të ndryshme, është bërë ditur që do të ngrihet një grup task force, e cila do të monitorojë abuzivizmin edhe shumë detaje të tjera. A mendoni se do ta ketë fuqin kjo task force, ky board? E para, edhe për institucionet shtetërore, a duhet të veprojë aty apo? E para, nuk ka një paketë të rezistencës sociale, nuk e di pse përmendet. Dakor, sepse e marrim të mirë vetmja, që vetmja gjë zyrtare është indeksimi i pensioneve. 6%. Indeksimi i pensioneve total, është një gjë shumë qesharake. Është tallje me ata njerëz që marrin pensione as 100 euro etj. Ajo mund të ketë vlerë për pensionet e larta, po, 6% që 1400 lekë mund të jetë diçka. Kurse po nuk është shumë abuzive të flasësh për mbrojtje të shtresave në nevoj. Nuk ka fare. Çfarë duhet bëjmë atëherë, Rozhane? Është qoftë kjo qeveri ka guximin në çdo moment të abuzoj ndaj shtresës. Po qajm vulnerabël ndaj gjitha. Po qajm hallin e Gjermanisë. Ka disa ditë që dalin titrat, do të shtentuar buka në Gjermani ka vajtur 10 euro. 10 euro, po. Për neve që kemi provuar bukën gjermane, e dim që ajo është bukë, është bukë. Si kanë thënë në kohën e dikurshme, është edhe bukë edhe gjellë. Kurse jona nuk ka, dhe më thënë, ku ta ka, përse nuk është as bukë, dhe më thënë. Dhe ne që e më hadhin atyre, a i vërtete ka rritur shumë energjisë, por janë bi 3.5 miliard euro paket ndime për shtreset e varfra. Imagino që për fëmijët e mitur, japin 315 euro ndimë. Për fëmijët. 315 euro që është më tepër se paga minimale në Shqipëri. Ne nuk mund të krahasohemi me Gjermaninë, sepse ne dimë që Gjermania është një nga vendet më të industrializuara që drejton edhe rendin botëror. Mund të marrim modelin e Kosovës. Si jep 100 euro, 100 euro jep Kosova. Kosova që është shteti i pavarur nga 2007. Ne nuk arrim të bëjmë as mbrojtjen sociale që ofron Kosova.
e cila ka një buxhet shumë herë më të vogël se buxheti i Shqipërisë, pasurit shumë të vogla se Shqipërisë. Ndonjëherë pa dashje kemi tendencën ta relativizojmë edhe çështjen e Kosovës. Ne dimë që në fakt prej mesit të gushtit deri më tani, po marr vetëm një pikë të Kosovës edhe për ta konkluduar bisedën së bashku. Është ngritur greva e arsimtarëve e mësuesve. Shpeshherë në panelet shqiptare kur ka pretendime të sindikatave apo të mësuesve apo të pedagogëve marrin si referencë pagat e Kosovës që janë më të larta, por në fakt është e kundërta. Ne si referohemi kërkesave të mësimdhënësve, pra të arsimtarëve në Kosovë, sa është paga mesatare, paga me ulët e tjerë e tjerë. Prandaj, them ndonjëherë sikur ka një tendencë për të relativizuar krahasimin. Po, mendimi i qeverisë dhe mendimi i qeverisë së Kosovës para ca ditësh ishte për 100 euro dakord për pjesën e pensioneve. Do të thënë që ata e bën edhe në kohën e pandemisë, duke ofruar ndihmë edhe bizneseve etj. Do të thënë që neve nuk e bëm ose e bëm në mënyrë më të shëmtuar. Shkoni merrni kredi në bankë. Kredi sovrane. Pa asnjë garanci. Mirë, ne i dim të gjitha ato çfarë ndodhen, por shumë shkurt, çfarë duhet të bëjmë ne në këto kushte ku jemi, kur si pas mendimit tuaj, qeveria është ajo që në mënyrë të vazhdueshme abuzon edhe qoftë edhe me këto, po themi, ndihma të vogla. Çfarë duhet bëjmë ne si qytetarë? Zoti Berisha e kishte të mirë atë idenë e grevës, grev, por nuk duhet të jetë një grevë që udhëheq Berisha apo partitë tjera, sepse po e morën një gjë ata në dorë. Po kush do ta udhëheqë, zoti Rozhani? Po se duhet janë gritur, në fakt duhet të ishte shoqëria civile. Po ta, ungrit shoqëria civile më herë. Ta kanë vrarë shoqërinë civile. I kanë futur ca shuka me lek në fyt. Ua kanë mbyllur gojën. I kanë bler të gjithë dhe prandaj është vendi në këtë gjendje. Pra ne duhet pranojmë këtë realitet ku jetojmë. Është falimentimi i shoqërisë që do të sjellë edhe falimentimin e ekonomisë, ekonomisë reale flas, se ekonomi këtu ka. Po është ekonomia e zezë, janë parat e zeza që kanë mbytur vendin. Rozhani, faleminderit shumë që ishit me mua në studio. Faleminderit juve. Do të vijojmë më tej me të tjera informacione së bashku, në fakt duket se një tjetër reagim ka ardhur nga kryeministri Rama ditën e sotme, sa i përket edhe kolegjit turk Mehmet Akif dhe kopshtit Turgut Ozal, të cilët janë mbyllur. Përfaqësuesit ligjor të kolegjeve Turgut Ozal reaguan sot për mediat duke cilësuar vendimin si një goditje të arsimit cilësor në Shqipëri. Më herët ministri i arsimit Viskushi nëpërmjet një statusi në Facebook ka sqaruar se vendimi është rezultati i konstatimit nga Ministria e Arsimit i një sër shkeljeve të legjislacionit në fuqi nga zotëruesit e licencës. Pas vendimit të një dite më parë të qeverisë shqiptare për mbylljen e kolegjit turk privat Mehmet Akif, Ministria e Arsimit ka urdhëruar mbylljen edhe të kopshtit jo publik Zybeide Hanım. Përfaqësuesit ligjor të kolegjeve Turgut Ozal kanë informuar familjarët e fëmijëve për situatën e krijuar, ndërsa në një dalje publike për mediat e kanë cilësuar urdhrin për mbylljen e institucionit një goditje ndaj arsimit cilësor. Gjatë muajve të fundit, kopshti Zybeide Hanım Tiranë ka qenë papritur objekt inspektimeve të shtuara të cilat nuk i përgjigjen as një plani monitorimi, rrethanat na bën të besojmë se jemi sjellë përballë një fakti të tillë, nisur nga situata jashtë sferës të zbatimit të ligjit, të cilat nuk lidhen me arsimin. Kopshti jo publik ka aplikuar për marrjen e një miratimi nga Ministria e Arsimit që të vijojë ushtrimin e veprimtarisë në të njëjtën godinë që operonte prej 2004-s, por përgjigje e ka mbërritur zyrtarisht kopshtit më 13 shtator, 13 ditë pas nisjes së vitit të ri shkollor. Në të thuaj se institucioni parashkollor nuk plotësonte kushtet higjienosanitare, ndaj dhe është vendosur të hiqet leja për ushtrimin e aktivitetit. Në muajin shkurt nga ana e Ministrisë së Arsimit, ky fakt që në dosjen e tyre, në arkivin e tyre nuk kishte një dokumentacion në lidhje me vendodhjen e shkollës dhe më saktë me vendodhjen e kopshtit, është sqaruar ky moment dhe ka filluar procedura e komunikimit me Ministrinë e Arsimit. Ajo çfarë ka ndodhur është një mos komunikim nga Ministria e Arsimit, një mos respektim i ligjit nga ana e tyre dhe kjo është reflektuar qartësisht në këtë urdhër të pa drejt dhe të pa ligjshëm nga ana e Ministrisë së Arsimit. Edhe drejtori i kolegjit turk Mehmet Akif ka sqaruar se kishte aplikuar për miratim nga Ministria e Arsimit për godinën ku do të zhvillohej procesi mësimor këtë vit, 3 muaj para, por në fund përgjigja ka qenë negative. Vretja që është bërë nga Komisioni Inspektorëve ka qenë rreth për 4 klase, përsa e përket vendosjes së tabelave dhe pozicionit të dritës që duhet të ishte në krahun e majtë,
Për gjithë si ne kemi vepruar me një herë të nesërme dhe i kemi bësh vendosin e tabelave interaktive. Ndërkohë, Mehmet Akif a financohet nga Fondacioni Gylistan dhe mendoni që vendimi qeveris nuk ka lidhje direkt me arsimin, me cilësinë arsimi? Bunda i gili ben... Preferoj që të mos i përgjigjem direkt se i pyeti, po ju e dini shumë mirë se si që është tek pëndodhin gjërët këtu. Në është nuk është e drejt që ato që dim t'i shprejmë dhe t'i deklarem. Më herët, Ministri i Arsimit e Viskushi në përmjet një statusi në Facebook ka sjaruar se vendimi është rezultati konstatimeve nga Ministri i Arsimit i një sërë shkeljesh të legislacionit në fuqi, nga zotëruesit e licencës në fjalë, që ka të bëjë me nisjen e procesit mësimor në vendodhje dhe mediset të tjera, të pamiratuara nga Ministri i Arsimit. Ministria shkruhet në status do të marrë të gjitha masat e nevojshme për të transferuar nxënësit në shkolla që përmbushin kriteret dhe standardet e funksionimit. Ndërkohë, administratorët e Kolegjit Turk dhe Kopshit kanë depozituar dokumentacionin pranë gjykatës për të nisur ndjekjen e çështjeve për mbylljen e institucioneve arsimore. Në lidhje me vendimin për mbylljen e kolegjit turk, ka reaguar edhe kreu i qeverisë Edi Rama, si pas ti vendimi për mbylljen e kolegjit është marrë pasi godina ku kishin leje në aktivitetit shkollor është shitur dhe subjekti në fjalë ka hapur aktivitetin pa marrë lejen si pas ligjit. Kryeministri gjithashtu hedh poshtë zërat se mbyllja lidhet me kërkesën e Erdoğan, duke cilësuar si teori konspiracionin ndaj ai thekson se publiku bombardohet me lajme të rreme. S'ka asgjë të tillë dhe asnjë qëllim tjetër përveç zbatimit të barabartë të ligjit në rastin e heqjes së një licence shkolle si plot të tjera më parë. Të shesësh godinën ku ke lejen e aktivitetit shkollor dhe të hapësh aktivitetin diku tjetër pa marr lejen sipas ligjit, pa plotësuar kriteret dhe pa përmbushur standardet e kërkuara ligjërisht, është një shkelje për të cilën ligji parashikon heqjen e licencës. Përdorimi i fëmijëve pastaj për të fshehur fajin karshi ligjit, prindërve dhe vetë nxënësve, duke luajtur rolin e viktimës së qeverisë, kur në fakt i e verifikuar jo një, po dy herë në shkelje, tregon ndërgjegje të ulët në raport me misionin e lartë të një vatre edukimi, përfundon reagimin e tij shefi i qeverisë. Sigurisht ne do të ndalemi në këtë hapësirë të intervistës në gjithçka, shoqërohet në fakt si rjedhoje debatit që është krijuar, është ngritur pas së sulmeve kibernetike tashmë të vërtetuara edhe nga përfaqësues të FBI-t apo CSI-s se kanë nisur kështu që prej 14 muajsh, pra 14 muaj më përpara. Por sa është e rrezikuar, në çfarë të tjera, po themi krime, jemi të ekspozuara, a ka shkak, lidhje shkak pasoj me ndoshta sulme terroriste në vazhdim, a është për qëllime të interesave personale të atyre cilët sulmojnë sistemet të tila, apo janë edhe interesa politike që të kërkojnë të destabilizojnë më pas edhe rajonin e Balkanit përëndimor. Ja, një sërë pikë pyetje, cilat sigurisht në përmjet edhe komunikimit me ekspertin e sigurisë në Shtetet Bashkuara të Amerikës, zotin Adrian Shtuni, do të mundohemi të japim përgjigje. Mirëmbrëma, faleminderit për kohën tuaj. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën, është kënaqësi. Zoti Shtuni, do doja ta nisim bisedën pak së bashku edhe në kuadër të mbledhjes së përgjithshme të asamblesë së Kombeve të Bashkuara, ku pikë e rëndësishme diskutimi aty është edhe siguria globale dhe siguria kibernetike. Duke ju referuar sulmeve kibernetike në Shqipëri, Maltezi, Kosovë e tjerë, sipas eksperiencës tuaj, cili është qëllimi kryesor i tyre? Po, dhe më thënë, ajo që po ndodhë në OKB, dhe më thënë, mbledhjet e vazhdueshme që po diskutojnë gjendjen e sigurisë janë të ndërlidhura qoftë me situatën në Ukrainë, pra luftës së Rusisë në Ukrainë, qoftë edhe me shqetësimet e tjera të natyrës së sigurisë. Kur vjen puna tek vende si Shqipëria apo Mali i Zi, për shembull, domethënë janë vende të NATO-s, janë vende të cilat janë të rreshtuara në krahun e NATO-s, janë vende të aleancës, nuk janë vende neutrale. Kjo është njëra nga arsyet sepse tërheqin potencialisht dhe do vazhdojnë të tërheqin vëmendjen dhe veprimtaritë jo miqësore të atyre shteteve të cilat kanë interesa të kundërta me interesat e NATO-s. Pastaj, në rastin specifik të Shqipërisë, ka qenë edhe vendimi për të strehuar ata që njihen si MEK, pra Mujahedinët Iranian,
që e ka vënë Shqipërinë në një farë mënyrë në shinjestrën në vëmendjen e regjimit të Teheranit, për cilën ne kemi parë vazhdimisht ka pasur provokime, ka pasur aktivitete diversive, ka pasur aktivitete të cilat cënojnë sigurinë e Shqipërisë, dhe për cila pati dhe reagimin maksimal me largimin e ambasadës, me mbylljen e ambasadës e Iranit në Shqipëri. Por, duke tentuar për të destabilizuar Shqipërinë, në fakt është një sulm që i bëhet, zotishtuni, Shteteve të Bashkuarat Amerikës, NATO-s, nëse i referohemi gjithnjë, pranis organizatës MEK në Shqipëri. Sigurisht nuk ishte në iniciativë personale, po ishte në kuadër të diskutimeve edhe të ofrimit të një lloj mbroje, po themi edhe nga forcat e NATO-s. Po, sigurisht, shiko, kjo është një çështje e cila është e shumë fisht, është një problem i shumë fisht. Nuk e thash, domethënë, nuk është vetëm një sulm ndaj një vendi, dhe nuk është vetëm sulm ndaj Shqipërisë, por në mënyrë indirekte është edhe sulm ndaj NATO-s. Jemi, duhet të shikojmë gjërat në kontekstin e zhvillimeve globale, pra jemi aktualisht në një situatë mjaft të ndërlikuar gjeopolitike, jo vetëm për shkak të konfliktit në Ukrainë, por edhe për shkak të shtimit të konkurencës midis fuqive të mëdha, cilat konkurojnë për të dhënë formë arkitekturës sigurisë në botë, dhe për të determinuar normat, rregullat, praktikat që do të qeverisin botën në vimësi, qoftë në tregun e përbashkët global të mallrave, qoftë në burimet e energjisë, po ashtu edhe në infrastrukturën teknologjike. Pra normal që ka për të pasur veprimtari diversive, veprimtari sulmuese, nga vende për shembull të cilat dihet që në mënyrë të vazhdueshme i përdorin këto instrumente ndaj vendeve të cilat janë të rreshtuara, janë vendet e NATO-s. Prandaj them që nuk është vetëm rrezik i cili duhet shikuar në planin e një vendi në mënyrë individuale, sepse nëse je një vend i rreshtuar, atëherë ky problem i prek dhe indikon edhe vendet e tjera të aleancës, sepse është edhe neni 5 i traktatit të NATO-s që përcakton qartë se mund të ketë edhe përgjigje kolektive ndaj sulmeve të tilla. Jo automatikisht që t'jemi të qartë, nuk do të thotë që çdo sulm kibernetik do shkaktonte reagimin e NATO-s, por çdo gjë konsiderohet dhe këto rreziqe për shkak se janë shtuar kaq shumë kanë bërë edhe që të nënvizohet pikërisht edhe nga NATO, fakti nga sekretari i përgjithshëm i NATO-s, zoti Stoltenberg, i cili ka thënë shprehjeisht që mund të konsiderohet përgjigja kolektive ndaj sulmeve të ndaj vendeve të NATO-s. Atëherë, si ekspert i sigurisë, ta kuptojmë pak më mirë reagimet kolektive. Ku flasim për reagime kolektive në një situatë të një vendi, siç është po themi Irani apo Izraeli, që kanë hedhur miliona euro, miliarda ndoshta, investim në infrastrukturën teknologjike. A kemi të njëjtën qasje nga ana tjetër nëse flasim për reagime kolektive? A mundet, sepse ne, më fal, ne shpesh jemi fokusuar së fundi tek agresioni i Rusisë edhe tek ndoshta ai rreziku dhe frika e madhe se mund të nisi një luftë nukleare, por nga ana tjetër, a është po kaq e rrezikshme edhe lufta kibernetike? Kisha për të thënë që lufta nukleare nuk diskutohet që është do të përfundonte një holokaust, do me thënë sepse kapacitetet nukleare të vendeve të cilat i kanë, pra këto armë, janë të tilla që në qoftë se përdoren, do të ishte shumë më tepër se sa thjesht një luftë e tretë botërore. Dhe është, kjo do ishte një skenar i frikshëm. Sa i përket sulmeve kibernetike, janë një realitet i përditshëm dhe fatkeqësisht në shekullin e 21-të, ku çdo gjë është e lidhur me internetin, bankat, sistemet e shpërndarjes së energjisë elektrike, sistemet e shpërndarjes së ujit, të gjithë, domethënë, shërbimet, realisht, domethënë, ne sot nuk jetojmë dot pa qenë të lidhur me internetin. Atëherë kjo tregon që ka edhe një vulnerabilitet, ka një cënueshmëri të shtuar, dhe normal që nëse ka për të pasur sulme kibernetike si puna e ati sulmi që u përjetuan në Shqipëri, po dhe me magnitud më të lartë, atëherë do të shkaktoheshin probleme të jashtëzakonshme
në jetën e qytetarëve, në jetën e popullsive të secilit vend. Kështu që ka një rrezik të jashtëzakonshëm, është një problem në rritje dhe u prek edhe në konceptin strategjik të NATO-s, po ta lexoni e keni aty në konceptin e ri strategjik të NATO-s 2022 është e theksuar shprehjes që vendet e NATO-s duhet përmirësojnë infrastrukturën, duhet përmirësojnë rrjetet dhe aftësitë për mbrojtje kibernetike. Sepse pashmangshmërisht këto do jenë në rritje sipër. Ekspozimi i të dhënave private të çdo qytetari, por kaluar më tej edhe nxjerrja dhe bërja publike e postës elektronike të ish drejtorit përgjithshëm të policisë së shtetit dhe ish shefit të antiterrorit do ta ekspozonte pikërisht këtë moment, pra këto të dhëna në tregun apo në vënjen në ankand të disa grupimeve kundërshtare, cilat mund të përdorin edhe për akte të tjera terroriste? Pyetja është e mirë, shiko, padyshim, pikë së pari duhet të themi që padyshim është cënuar ndjeshëm siguria kombëtare me ato sulme që kanë ndodhur, dhe jo vetëm siguria kombëtare. Ky sulm, domethënë, dhe ishte një agresion më tepër se një sulm, se nuk ishte vetëm një akt i izoluar. Pra, ky lloj sulmi që u përjetua në Shqipëri, dhe nuk e dia mund të flasim në kohën e shkuar për këtë sulm, se nuk e dim aktualisht nëse do të dalë diçka tjetër apo kanë pasur qasje këta hakera në informacione dhe në infrastrukturat të cilat nuk i kanë bërë të ditur dhe nuk i kanë shfrytzuar ende, por ky sulm ka ekspozuar padyshim, domethënë dobësi themelore në menaxhimin e sistemeve të sigurisë digjitale në Shqipëri. E thash që është një kërcenim i shumë fisht për sigurinë kombëtare, është kërcenim për rendin publik, pasi u pengua qasja e sigurt e popullsisë në shërbime publike. Dhe po ashtu është një rrezik për privacitetin e individëve, për informacion. Ti imagjino nëse informacionet e drejtorit policisë së shtetit dalin në mënyrë publike, në atë mënyrë, imagjino se sa të mbrojtur janë qytetarët e thjeshtë. Dhe është një problem mjaft i madh për kundërzbulimin, që do të thotë, ato informacione që janë vjel, ato informacione që janë eksfiltruar nga këto organizata, kanë dalë dhe aktualisht janë të qasshme nga kushdo, dihet që edhe organizatat e kundërzbulimit, pra agjenturat e huaja, tashmë shumë lehtësisht kanë akses në ato lloj informacione të cilat janë të ndjeshme. Pra duhet kuptojmë që ky sulm nuk ka qenë një sulm i limituar, por një agresion kibernetik me një goditje të përqendruar dhe shtrirje kohore të gjerë, gjë që kërkon, domethënë, një analizë të thelluar dhe duhet ketë edhe një dhënie përgjigje dhe një autokritik të thellë dhe një zgjidhje e cita do tjetë afat gjatë, jo thjesht zgjidhje afat shkurtër, të cilat janë thjesht, do me thënë... Teksa ne, zoti Shtunë... Jo të qëndësishme. Po, teksa ne japim sugjerime, këshilla shpeshherë për mekanizmat e gjetjes së zgjidhjes, sigurisht nuk munda të më ikte nga vëmendja një raport i juaj mbi ekstremizmin në Ballkanin Perëndimor, dhe ndoshta krejt kështu natyrshëm i referohem edhe të dhënave të publikuara nga posta elektronike të ish shefit të antiterrorit, kundër të tjera theksohej se do të kishte pra një sulm për ekzekutimin edhe të kryeministrit të Kosovës, zotin Kurti apo zotit Basha, që ishte më herët edhe lideri i opozitës. A ka një lidhje kjo me dhe cilat janë gjetjet në raportin tuaj sa i përket ekstremizmit në Ballkanin Perëndimor? Po, këto janë dy gjëra pak shumë të ndara, dy përgjigjim ndarës. Domethënë kur vjen puna tek domethënë sulmet potencialisht me shënjestër individët me domethënë në hapësirat e larta udhëheqësore të vendeve të Ballkanit, në këtë rast në Kosovë, është goxha shqetësuese që ka domethënë planifikime, ka pasur planifikime të tilla, por realisht njerëzit që janë të fushës të këtyre lloj strukturave e din fare mirë që ka shumë informacione të cilat nuk dalin në publik shpesh dhe rrezije të cilat neutralizohen para se domethënë neutralizohen edhe nuk dalin në publik.
është shqetësuese që ne i shikojmë këto informacione të publikuara, por është pjesë normale e përditshmërisë që do të ketë individë të cilët për arsye pushteti dhe për arsye edhe të tjera, të cilat mund të ndërlidhin aktorë të huaj që janë të interesuar të destabilizojnë vendet e Ballkanit, investojnë në targetimin, në shënjestrimin e do të thënë udhëjësive apo për të krijuar sulme të cilat mund të jenë të një natyre terroriste për të krijuar destabilizim të përgjithshëm në Ballkan. Kjo është shumë shqetësuese, por nuk do të fakti që është neutralizuar si problem është gjithashtu edhe inkurajuese sepse tregon që forcat disbatuese janë duke i ndjekur këtë çështje me seriozitetin e duhur. Sa i përket çështjes së raportit që është botuar, raporti që unë botova është botuar dje, është në fokus ka riadësimin luftarëve të huaj dhe familjeve të tyre nga Siria, luftarëve cilët kanë shkuar dhe janë bashkuar organizatave terroriste si Shteti Islamik. Fokusohet tek trendet e dënimeve që janë marë, që janë dhënë nga gjykatat respektive të vendeve të Ballkanit, dhe diskuton edhe mënyrën më të mirë për të menaxhuar rrezikshmërinë e këtij kontingjenti individësh, që nuk është i vogël, është një kontingjent mjaft i qëndrueshëm, në burgje, por edhe mbasi të vuajnë dënimin dhe të dalin në shoqëri. Dhe çfarë sugjeroni ju? Çfarë sugjeroni? Për shembull, për një vend si Shqipëria, ku pa diskutim ka qenë prekur edhe nga ky fenomen, cila do duhet të ishte strategjia e duhur për rehabilitimin e këtij kontingjenti, jo vetëm ndoshta në dhënien e dënimit për katë sipas edhe ligjeve në fuqi, por nga ana tjetër riintegrimi, rehabilitimi i tyre më pas në shoqëri. Do të përbënin rrezik në çdo moment ato edhe për shoqërinë? Pikë së pari unë përshëndes qasjen proaktive, sepse shteti ka përgjegjësi për të ndihmuar ata të cilët janë në shtetas. Pavarësisht nga situata ku janë në shtetasit, duhet të ndihmohen, sidomos fëmijët, është bërë jashtëzakonisht shumë mirë që janë kthyer, dhe duhet të konsiderohen si viktima pikë së pari, domethënë të veprimtarive të atyre që i kanë radikalizuar, rekrutuar dhe mobilizuar prindrit e këtyre fëmijëve, dhe duhet që t'i jepet gjithçka që është e nevojshme për t'u rehabilituar dhe i reintegruar në shoqërinë, sepse dihet që kanë psuar trauma të jashtëzakonshme si fëmijë në zona lufte, të integruar brenda strukturave të organizatave terroriste. Pra, kjo nuk është pak, sidomos kur flasim që prindrit e këtyre individëve, domethënë prindrit e këtyre fëmijëve ose kanë qenë luftar aktiv në një organizatë terroriste, ose kanë qenë mbështetës në rastin e grave, të cilat për shembull në Kosovë janë dënuar, nga 32 që janë kthyer në Kosovë, 28 janë dënuar me burgim me kusht, domethënë, por janë dënuar për pjesëmarrje në aktivitete terroriste. Ka një problem, domethënë duhet të kuptojmë pikë së pari për t'u qasur në mënyrë efektive. Zgjidhjes dhe për të dhënë një zgjidhje për këta individ që janë kthyer dhe që do të kthehen, se ka akoma edhe qindra të tjerë që janë nëpër kampe dhe në burgje atje, duhet që të bëjmë një analizë objektive dhe serioze të çfarë shkaktoi, çfarë shtyu ata që të shkojnë dhe të bashkohen me organizata terroriste dhe të marrin dhe fëmijët e tyre. Domethënë, kjo nuk është e vogël. Nuk mund të flasësh për njerëz që thjesht janë gënjur në momentin që ata kanë vënë rrezik jetën e fëmijëve të tyre për të shkuar në një zonë lufte për cilën nuk kishin në pamje të parë ndonjë arsye le të themi emocionale për të shkuar, sepse nuk kishte një konflikt në Ballkan, nuk kishte një konflikt në Shqipëri, ishte diçka e cila ka një komponent tjetër ideologjik dhe fetar. Atëherë është një lloj manipulimi i mendjes këtyre individve duke përdorur edhe aspektet fetare ose duke i kesh interpretuar ata, sepse në njëherë edhe feja interpretohet dhe kesh interpretohet. Megjithatë është një temë e cila ndoshta do të duhet
Ta rikthem dhe njerë në vëmëndje në një moment tjetër për të zbërthyër detaje dhe psikozën e këtyre personave dhe ndikimi që kanë tek fëmijët, tek familia e tyre dhe më pas dëme që shkaktojnë duke u bërë pjesë e këtyre grupeve terroriste. Faleminderit shumë, zotë Shtuni. Jeni të mirë pritur.